et émissions là. Ajoutez missionni et émissionne avec. C'est quand même tu. Se kam me ty, se në fakt duket sikur e kemi, por nuk e kemi. Mirë, i veçantë. Mbreti se kam të Kika. Është mbyllja e programit. Edhe kamermani më seksi më kanë kërku për gjërime pornografike, por nuk e kam dërguar çfarë shprehti. Kika. Okej. Rrova pak kara ajo. Tu atë pornografia? Audicioneve tona në It's My Love. Po prezantoni kënaqësi. Ajo në Talent Show këtë javë do jetë në gjysmën finale duke triumfuar, sepse unë besoj se ajo do të triumfon. Unë besoj se ajo është e shkëlqyeshme. Kjo këngëtare merr pjesë në një talent show. Lili Kumria është Lili Kumria. Jo përveç që ka 20 mrekullueshëm, po shkrenaria jona. Kika si shkon në tualet, sepse lëviz këmbë shumë. Me notat e saj, ajo mund të themi që është një personalitet që vetëm skenat e fuqishme ato të tjera. Je Kika se skemi kohë do bëjmë mbylljen. Vetëm skenat e fuqishme përballojnë vokalin e kësaj këngëtare që do të vinë në këtë skenë. Të gjithë juve në këtë magazin, më shumë në skenë. Do të thonë nga ne. Vetëm skenat e mëdha e të mërshme, më mirë që fola. Ua. Turp kesh, turp kesh. O, shfar triumfi, shfar triumfi, Lili. Lili që nuk e përbalojnë do të këto skenat, e përbalojnë vetëm skenat e mëdha botërore dhe kjo zgëshja këtu. O, bo, bo. Ndërko, shikoni kur që ndërën krenare pranë Kikës. Shoshen e vjetër. Êshtë. Mëshme, dëgjoj se mos na e ka. Po një mbyllje gran finale, siç një program i tillë e meriton. Është një mbyllje prestigjioze. Mëshme. Kikën e rikonfirmojmë, rikonfirmojmë mbretin e së kam me ty. Për momentin është i parritshëm. Ka tentativa nga personazhe të tjerë për ta luftuar, për të arritur aty kokë në kokë, rrotë më rrotë me Kikën. Por jo, për momentin vazhdo të qëndron. Është The Queen. Ai dhe Lili, do me thënë që nuk mundet tjetë për skenat shqiptare, është vetëm për skena botërore. Po përpiqemi ta sjellim Kikën në program, po ka qenë i zënë këtë periudhë, sikur se dëgjuat. Futi dhe një mallkim, domethënë që donin ta ftonim në këtë studion të modeste për shihet. Ta kemi njëra të pse, domethënë, kanë hapësirë në ekran, domethënë. Këtë lloj mallkime. Se kemi me ju miq, ka po bisedë tani, rikthehemi. Emisioni i emisioneve. Është emisioni i emisioneve. Se kam me ty.